E komuna Gjilanit shënoi 20 vjetorin e lirisë, ndërsa në vazhdim aktiviteteve organizua dhe simpoziumi shkencor kushtuar jetës dhe veprës së Mulla Idriz Gjilanit në 70 vjetorin e martirizimit të tij. Pamjet festive përshkuan sot Gjilanin, i cili shënoi sot 20 vjetorin e lirisë, ndërsa njëra prej aktiviteteve që begatoi kremten ishte simpoziumi shkencor kushtuar Mulla Idriz Gjilanit, i bashkorganizuar nga Lidhja e Historianëve të Kosovës Ali Hadri dhe Këshilli i Bashkisë Islame në Gjilan. Emri Mulla Idriz Gjilanit më vesh është në gjithka dhe kudo, por ne si Bashkisë Islame esenca e simpoziumit sotit është prej kësaj pikti simpoziumi shkencor, nxjerrëm një libër që triton ata edhe ne së bashku me ta mësojmë dhe dimë për punën që ka bo kë dhe bashkëluftëtarët e tina. Për 20 vjetorin e çlirimit të qytetit Gjilanit nga forca serbe, ne si Lidhja e Historianëve të Kosovës Ali Hadri Dega në Gjilan kemi organizuar një simpozium shkencor duke ja kushtuar jetës edhe veprës së Mulla Idrizit në 70 vjetorin e martirizimit të Mulla Idrizit. Kumtesat e prezentuara në simpozion begatojnë historinë e pashkruar të Mulla Idriz Gjilanit, thot Ramadan Shkodra. Pres që dhe kontributet e kësaj konferencë tjetë në funksion të ndryqimit të figurës Mulla Idrizit, respektive ndryqimit të një pjesët historisë të cilën ne pak e këmë dohet. Është nderi veçant organizimi simpoziumit shkencor për Mulla Idriz Gjilanit në përvjetorin e 20 të lirisë Gjilanit, thot Isa Mulla Idrizi. Kanë metë veprat e ti monument, ato janë monumente, të cilat une me përkujdesjet modhe i komrujt me vitet të tëra. I komrujt që për me mujt prindi jem, por edhe plejada e prindi tim mësë përdosë. Emërimi institucioneve, sheshëve dhe rrugëve me emrat e adhëtarëve si Mulla Idriz Gjilani janë nderi për të djeshmen, kujdesi për të sotmen dhe përkushtimi për të ardhmen e lirisë u tha me këtë rast.